Ilir Meta doli për para medjave, këtë herë për t'i treguar kushtetutën të gjitha tyre personave që sipas tij e kanë lexuar gabimat gjatë 32 orëve të fundit. Kushtetuta e Republikës së Kipris, që nga neni 1 e deri në fund saj, nuk përcakton afatin me ditë apo me muaj se kur zhvillohen zgjedhjet për pushtetin vendor. Por presidenti pranon se data është në kodin zgjedhor, të cilin ai ka vendosur të mos i respektoj, e për këtë merr shembullin e partive politike. Këto detaje formale i ka kodi zgjedhor, me cilin, si që dini dhe ju, edhe partit politike vetë, e din shumë mirë se si janë sjell dhe se sa shumë e kanë respektuar. Meta shkon dhe mëtej kur deklaron se vendimi është marrë me konsensus, por të një tjetër lloj. Mi konsensus e dy e palve për të mos dialoguar. Duke u rikthyer tek vendimi i marrë, Meta u shpreh se Bashën e ka telefonuar përpara protestës për ta njoftuar, ndërsa zbulon takimin me Ramën. Nga e dinte zoti Rama, kemi patur i drekë dhe sekrete. Kemi pasur disa, po e fundit në Pallatin e Brigadave para 10 ditësh ndoshta. Presidenti i Republikës kishte një mesazh dhe për vendimin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve që nuk mori në shqyrtim dekretin e tij. Është një shantazh, një presion që i bëhet institucionit më të lartë të shtetit të shqiptar, kryetarit të shtetit. Ndërsa për nismën e Partisë Socialiste për shkarkimin e tij, Ilir Meta u shpreh habitur, pasi ai është vetofruar që më parë. U intereson zgjidhja e krizës apo intereson shkarkimi i presidentit? Po që se u intereson shkarkimi i presidentit, kjo është shumë e lehtë. Hajtë zgjidhim krizën, ikën në presidentin, nuk ka asnjë problem. Thirrjen e një tryeze të partive, Ilir Meta e kushtëzon me karrigën e tij. Në rast se nuk do të shkarkohen patjetër. E në fund, kreu i shtetit kishte rezervuar disa mesazhe për ndërkombëtarët. I pari për ata që kishin mbështetur zhvillimin e zgjedhjeve në 30 qershor. Qofse ka ndonjë evropian apo një amerikan që do të shikojë, do të monitorojë zgjedhje të tilla, le të shkojnë në Korenë e Veriut, marrin vesh kur e kanë ata zgjedhjet. Dhe i dyti, për ata që kundërshtuan vendimin e Metës për anulimin e zgjedhjeve. Qofse ka ndonjë në Brukseli apo ku diun diku tjetër që mund të nxjerrë një dekret për zgjedhjet, ta nxjerri apo të marrë një vendim tjetër, unë besoj se për gjithë duhet të jetë e qartë, paktën për mua shumë e qartë, presidenti i Republikës jam unë, përgjithsinë për stabilitetin e vendit e kam unë. E në mbyllje, Ilir Meta shprehu edhe një herë vendosmërinë e tij për të shkuar deri në fund. Zgjedhja në Republikën e Shqipërisë nuk ka dhe nuk do të ketë pa dekretin e presidentit.